Lasne, lasne. Po më kryu e t'i shka huna, ka më mdali edhe nem. Alo? Që mërë telefonin? Alo? Kusë në telefon? Gjemile, që është je? Kusë në telefon? Bukin telefon. Bukuria, ti je? Bukuria, për që është je? Gjemile, Allah. Ajni ton gjoll numër? Krejt mirë i bukurie më qurë që të pefshi i banesën se koha e mirë këtu në Prishtinë. Thash, hajti loj të qarëshofa dhe përë dhe dësanit të nëreqje. O e zërë e bo, vëllohi që që të sen banesë me sa erda. Dojla bashkë aty në përzat rruga me i bleni par këpuc për e veti. Ale, a i bleve këpucat? Jo, ha momin tem i kam shtajtu qmime si me ble galgjash. Po, a? Së në gjeta i gjemile kun këpuca për veti, mare kamën e madhe 4-4 skokë kun. Oh, i bukurie, për prej mëri i thejt e komës e përshat atë rritet numri komës? Ja, maj nuk atë shko ku i thejve se unë e bëll natyrali kam, se me i preshëm edhe për t'hin mishim rena, te lashe për bashkë. Për i këmë leni për ma të vogla, edhe ja u shtida cik cak. Ane, i bukurie, për qa s'pëni është mirë diqka? Alla, për mnin Gjemile? S'pëni është diqka mirë, qa ko? A me sapit për na përgjojnë telefonin dres që syt jo hongë. Zëti rrëft, s'pa kanë që tërkumesh me përgju telefonin. Apo vjem Rizina? Që e mira ha, dhe Allahin që të mbanes. Qysha Gjema? Gjema ka dolë mi bletë dëdhërata për kërshëndela, për vitrit, ati jek i gajle. Shë, je bëshe herlike, s'pë në shënë hizërem. Allahin qëndër. Qka niva dhe fjallë, Gjema ka këput sa edhe në liftit? Po, valohen, e ka këput sojlën e liftit Gjema së obo nërva se dëkëj shipa në athojnë ka të në orët i kena lo pa lift. O më shërdhëpsh në ta shëher litë dresi, le të këshirin vetër, se ka të në orë që a kanë zanë rrugën. Oj, Buki, hajde më rinë asë më kamon mali me të po shumë, asë si se ka që rrugët po. Ajë se dëk nëse e këmë shumë një masinë, se të kryhet në ashtë a dalë ma dhënë. Qa është të valoj se më falë se këmë një telefonin se e këmë shumë bëjlerin, për shëta se këmë një telefonin. Hajde, hajde se gale. Hajde tëngë. Hajde ditën e mirë, hajde tëngë, shërdo shpele, dres që ti u bonë në shërë. Dres që të hëngë të narkën të hëngë. Zotë, zotë, njani nuk, lëfë njani. Kusha? Oj, qurë! A je mëjti normal? A marrë veshti? Kuj shike, që po bënë? Që sartë këmë thonë mësë mi shku në qebet në Balkan? Ani mëri se po shqieti, që shqieti, që po bënë, që ka të re? A je normal, po është zotin a marrë veshti? Kuj shike, ka dole mëri se vesh nervëz, je piset një, ani që shpinë cigare, mësë pi mëri cigare pa hajën e i mëllë? Më shële mëri gojen? Pse më je i vesh nervëz, o ne di që ti mësi e knoshne me burrin tanë, për qëtë sovë, mëri. Hej, a mërë veshte, atë këmë thoni që njerë mos mi shku në qebet në Balkan. Hej, ka dole mëri se unë në Balkan të emin jam, që a du bëj me doshti shku një qebet, me doshti gjuj, shka për dëndi, kjo banesa jeme. A mërë veshte që krejt pljoni jo kam bjen mu që to. Pune mëllë, hem pa e sëtrav. Allahile, ty më përgallëzon mu që me bu, a? U më i katunar ke dreqit. Mu më përgallëzon katunar? Ty për thamë, se si e ka mërë vesh. Qëta është i vi poshtë të ne dhe flekte tua. Po normal që vjen se je katunare. Mu katunare? Ty! Poshtë. Dil. Urna. Tërpë të të me të ardhë. Për qëka? Pastro fjallorin. Ty asë po vetën që a bune, a? A di që jena kujshike? Po e di edhe. Edhe që shumë më thomë u kartunore? Po shumë ke që jena kujshike. Qëre kujshike? One nuk po kam qenë me pos dhunë. A je për më marë verë se unë nuk e du dhunën. Asun se du dhunën. E për më marë vesh ti më përdo këtë vetja që din më marë vesh, ha? Po kam qenë më marë vesh. Hajde me pi qaj se nësë jam për dhunë. Hajde se njena kujshike pi da qaj. One me pi qaj se si. Am qërëj, sa të gripe më kalat. Mirë dita, kështë i? Po, mirë dita. A u lëth? Jo. A jem mirë si e? Mirë, parim dhejre, mirë.
A të zoni rima? Je pak, pak, pak. A i një mira për lodhja, që po kalja nja? Pak, pak. Familja në vetë? Mirë, mirë. A për lodhja me pune? Mirë, pak, pak. E kvira. As për të dërë me jetë kohë, heq, a veç me letë. Kur dami? A kështë s'pe përdor, heq, shkollë s'pe përdor. E që modi jam, që modi, që modi. Po, po. Po, po. Jo, loj edhe për më më vijen. Pak, pak, pak. A pas ke blesa lota? Lule, mishi, lule. Lule? Pa, po për bashkëshortën. Për kën? Bashkëshortën, mishi, gruan, njeri unë e jetës. Oj, jeshe e lidhë balë qudeni. Pa i gruja e me ka bërëm gëtë lule, unë e zishë i blenë njeri lule me cëpështë. Pse nuk shkoni më këshin tjetoni në mesin e lule, va, të i tikni kësaj katra ure këti ty me... Pse nuk shkoni? Allah, edhe nështë ne jemi quda, po ju gojë luda, a? Këshim do këtë pak më më fendove, së gramatik? Pak, pak, pak. Po në luda ludaves, gruës a i fan 5S me dy ftyra, më stort mërzi. Po këshim e vërtet. Edhe ato pas me gjerës, pëst, pëst, pëst. Shë qërë që rai poni i kisht gjishtat nga hunda mën këshim. Ja, mo s'pej frim, s'pej frim. A di si e shfridzoj e liftin knaqo, pak komoditet më te për natën, ditën e mirë, se këm këtë rëllo, krej, si jem e shfridzu, po pa i bonja dhe t'kruka unë si mba njës hesh. Da cento e di pensiero la donna mobile qual più mal vento muta da cento e di pensiero da shuri në këtë mjerim kulturor në këtë terë në këtë katëra hurë kura dhe shëtitori a qanë për këti invasioni rural një shenjë për ty një shkëndi paksa o angel o shpirti jam hej Nuk është më i hera parë se të vidim, dhe që është kjo maj. E ti, shpirë, carë, po më bjanë lullë, po më bënë më një zi fëmi. Kjo Ha? Kjo bizha e malet. Unë në balkon, të ngu muzik, të pi cigaret, të knaq, veç kur janë izmero pluni, trosha, virusa, krejt një qëtë ftyr. Edhe unë zdita që a me thonë, edhe janë izo, a i thash, a je normal, a dizarta kom shpjegu që qebet nuk shkunde në balkon se jetë qytet. Edhe janë izi me më fendu. Mësa shtri! Alo? Syt në telefon qurë vrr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 r
si! Shekuen! I fan pas as klas tipi 3 me dyftyra këm let shorë, plus najlënen me zemra. Valmes, po në spashra kushe se sprej zime. A pet je dole në protesta? A pet je dole në protesta, të këm thomas me dole? Jesi, në protesta për goti kjo kën shike, për të e më ka fun sprej zime. Qfar kën shike? Në kën shikon? Këtë kjo kën shike a port. Kjo kina porta? Po, më së në të gjem. Dhe pak së më krisit amore. Këmë dhe? Lufta halos o kry.
Bimi i punë më shpejt. Sa numër kja dera? Numër 6. 6? Po. Numër shejton edhe kuaj. Gjim! Shekoj! Gjimu! A i fëm 5. S. Kur që do në gjafshje? A, qështë se mora brosalisen me veti. A, po të utësh po? Që ndodhe, kështë? Me thonë t'ju ollo dhe ti se meriton të rohen si jetë qëtnik. Nuk e mure kenin me vete pak, au, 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 au. Jo që janë në gjepe, kom shtigje veç ta shtanë që a i dash me të shky krejt si dreshin. Që a i kishë bo gruja jo t'grua se jam ashtë të krejt syt u këta me sprej, që shpjevja mare, që e lidh. Ti mu më fletë për mare? Ti mu më fletë për mare? Po, pashtu. Më juve duhet më ju ardhë mare, shkun një gjithë ditën plafa, bo një zhurm, hedh një mbeturina më në mërës papafije turpi, vetëm baktia po ju mungon më. Qa ki ti kunder baktisë e bojqish? Ka shëndru në fshat. Nuk kam kur që kunder baktisë e bojqish, po kam kunder sjeljeve tua që nuk jasë një ngejnë kolektive. Qërë ti është, qa po thëmë ti qetnik? Më nuk jam unë qetnik, unë jam shqiptarë dhe i devot shumbide, i cili paguan takim, paguan uj, paguan rrim dhe i kryen... I kje bërsh të këtër në vërshtetit. Kur njëtë të si pagu fakturat. Edhe kujna i theti... Zos dërbator! Juve, i tili jeni. Kërë që po thëmë ti qëtnik. Une të kolli ty e banesën e komplet ku e ki edhe ku punë ti? Ku punoj? Në Ulexë. Te kush punon në Ulexë ti? Në më këshiltari lartë. Shfarë këshiltari ati? I Salustros. I kujna? Salustros! Salustros? Tvolle i bënë. Fondërin. Dashuri!